Thot sënduesi i madh i gjithësisë, ishin dy shokë, por njerëzit në këtë botë nuk janë njësoj. Njërit prej tyre, thot, i shqipëdhon njërësit madhë, kopshte, me vreshta plot prej rushi, e rrethuar, thot, me hurma nga të gjitha anët, fruta tjera edhe bim, thot, shumë dhejshme. Këto kopshte, këto fruta, këto ushqimet mrekullueshme që i bini nga kjo tokë, thot, e jep një frutin çdo kohë, nuk mungon dhe në jerë. Ky person i kishte gjithat mirë. Nuk i mjaftonin këto, ky kishte shumë, a i tjetëri kishte pak. A i ishte besimtar. Ky ishte kaotik. Po ti shosha jetet, edhe besote dhe zbesote, më shumë zbesote se besote, e lete besimin mas shpine si interesote shumë, e rëndësishme është që unë kam. A i ishte i begatum në gjitha anët. Dhe i tha shokut vetë, në basë i bonte debat dhe bisejt mate. Filon dhe i shetë mandë. Filon dhe shfaj shenjën të mendimasis. Shfaj thot, tha unë jam më pasanik se ty, dhe unë kam më krasës aty. Besimtari dhe besimtarja e mirë është e kundër të këti. Ky e kishte këte dhe në vend me thonë falimderit Zot, qëfar thot? Unë kam më shumë para se sa ty, thot Zoti dhe hynte në kopshtet e ti të begata duke i bërë padrejtësi vetes ti.